Fation Kuqari, mbrëmje në dieshme teksa po bisedonte me banorët për të nominuarit në Big Brother VIP ka dhënë informacione nga jashtë. Ai tregoi se Elisa Golli ka një antipati të madhe nga publiku jashtëpis, ndërsa tha që katër të nominuarat janë të rrezikuara dhe Ilnisa ka antipati ma si të madhe jashtë, si dihet, të katërta janë të rrezikuara u shpreh banori. Por një ndër rregullat kryesore të këtij reality show është që konkurrentët që bëjnë pjesë e shtëpisë, pasi ka filluar spektakli, nuk duhet të japin informacione nga ajo se çfarë ndodh jashtë. Megjithëse tashmë ky rregull është shkelur nga Fatjoni, nuk dihet se çfarë do të ndodhë me banorin.